Deputetët e Partisë Demokratike hynë në komisariatin numër 1 në Tiranë pas shqetësimit të familjarëve të arrestuarve, se protestuesit po dhunoheshin nga policia. I keni masakru. Zoti Flamur, mund të vini zyrë si shpollë? Po, do vim zyrë. Më sill një grup të flasim, dakord. Unë si jam kontra. Dakord, të dalin qa janë dhe të vim dhe të vim dhe të vim dhe të vim. Dakord, shumë mirë, dakord, të vim dhe zyrë pritë, si gjithë. Që të gjithë, që të gjithë dhe zyrë pritë. Një grup të vim zyrë të vim. Mos lisë vizë një asë njërë, rrë asë njërë mos të vizë. 20 orë pas arrestimit, disa prej tyre nuk ishin lejuar të takoheshin me avokatët, ndërsa asnjë akuzë nuk ishte referuar në prokurori. Shefi të komisariatit i kërkuan të ndalet duna, të referohen akuzat në prokurori dhe që të arrestuarit të kenë kontakt me avokatët e tyre. Pas negociatave të deputetëve, dy prej të arrestuarve janë lënë të lirë, ndërsa për të tjerët u prem flet arrestet. Po, pjesëmarrje e paligjshme në miting, kundërshtimi forcave të policisë, këto dëgjoni për to mbajtin për çështën e Balmon. Si pas sekretarit përgjithshëm të Partisë Demokratike Arben Ristani, protestuesit janë dhunuar nga policia. Ristani tha se janë shkelur të gjitha procedurat ligjore për arrestimin e këtyre personave. Nëse janë bërë dokumentat, janë marrë masat e arrestit nga policia në njëtë natës, gjatë gjithë ditës nuk ka pasur as pak komunikim me prokurorin, duke shkelur përsëri ligjin, afatet ligjore, sepse do duhet të ishin prokurorët të cilët duhet të kishin verifikuar masat e ndalimit nëse janë të lishme apo janë të palishme. Ndërkohë ka pasur dhunë, ju i ndoqët kronikat edhe gjatë paradites, ku familjarët ankoheshin për dhunë dhe i tyre, i kanë marrë me bijama gjatë natës, janë ushtruar dhunë, nuk kanë lejuar të takohen me prindrit, nuk kanë lejuar të takohen me avoketrit. Këtu po ushtrohet dhunë, komisariati Kamz ka shoqëruar disa persona dhe në komisariatin e Kamzës gjatë shoqërimit janë dhunuar qytetari Andi Kuka dhe një qytetar tjetër me mbijemër Vladi, të dy të dhunuar. Bile mund të them që në familjen e qytetarit Andi Kuka janë dhunuar edhe Hëma dhe Jati, e cilësoj në komisariatin e Kamzës, është ushtruar dhunë. Të arrestuarit akuzohen për prishje të rendit dhe qetësisë publike, shkatrim të pronës publike dhe mosbindje ndaj urdhrit të policisë.